Është inauguruar këtë të njëjtën në ambientet e piramidës Education USA, pjesë e një rjeti prej 430 qendrash në të gjithë botën, të cilat shërbejnë për këshillimin e nxënësve të interesuar për të studiuar në Shtetet e Bashkuara. I pranishëm në këtë ceremoni ishte edhe i ngarkuari me punë ambasadës amerikane David Wisner. What a remarkable location. Ne nuk mund të kishim zgjedhur një vend më të përshtatshëm se ky ku jemi tani, që është një qendër i gjallë teknologjie, arsimi dhe komuniteti për të gjithë shqiptarët. Arsimi i lartë në SBA tërheq më të mirët dhe më të zgjuarit nga gjithë bota, por mbështetja e studentëve nga gjithë bota është detyrë ambasadës dhe departamentit tonë. Diplomati amerikan u shpreh se ky hap është një ndihmë veçanërisht për studentët shqiptar, por i shërben edhe të ardhmes së vendit. Ndërsa për studentët shqiptar që do të shkojnë në SBA, kjo gjë do të ndikojë edhe në të ardhmen e Shqipërisë. E mbi të gjitha, përmes kontakteve që do të krijojnë me amerikanët, ata do të mund të përfitojnë nga kjo lidhje dhe të mësojnë më shumë për Shqipërinë. Education USA është rjeti që promovon arsimin e lartë në Shtetet e Bashkuara duke ofruar informacion mbi mundësitë për të studiuar. Qendra në Tiranë do të jetë hapur çdo ditë nga ora 9, duke ofruar këshillime individuale, por edhe në të gjithë shkollat e vendit me procedura që duhen ndjekur.